Mirë, në këto momente do të kemi një lidhje drejt për drejt telefonike me deputetin e Partisë Demokratike Bedri Hoxha, i cili është goditur në Burrel nga simpatizantë të Lulzim Bashës. Zoti Hoxha, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Hoxha, në fakt një ngjarje e rëndë kjo, por do donim të dini më shumë se çfarë ka ngjarë aktualisht. Rreth orës 1:10 minuta ishim në paraambientet e Pallatit të Kulturës në qytetin e Burrelit, në pritje të fillimit të takimit me kandidatët për kryetar partije zotin Basha në orën 13 dhe në orën 14 me zotin Selami, po qëndroja aty me grup antarës partijës demokratia dhe miqë të mitë, kur në pas vjen dhe më godet Demir Çupi, dhe ky një monster, mund të themë me plot gojen, nuk e mora vesh asë qa kishte, asë se qa s'kishte, por vetëm më tha fjallë që paska ardhë i plerë tu edhe kaq. Kam bërë denoncimet në organet për katë, se shpresoj që policia shtetë dhe prokuroria dhe unë gjej rastin dhe për mes ekranet të bëjë thirrje prokurorisë si kësaj që është t'i shkoj deri në fund, pasi unë shkoj një prapavi jo të këndshme për të ngjarje. Zoti Hoxha, Demir Çupi është ndonjë afërmi i deputetes Durata Çupi? Nuk e di lirë. Po, atërë, ka pas incidente tjera përveç se me Karshijush, përveç këti rasti që ju kanë goditur pra? Jo, bëhet fjallun, ka që vide që jam politik, kam qenë dyherë kryetari bashkisë Flos, dyherë deputet, kam qenë kryetari partijës për 5 vjetë dhe nuk kam patur kur incidente që nuk mund të them që s'kemi debatuar dhe s'kemi pas konflikte verbale për shkak të punës dhe për shkak të pozicionit të tim politik, nuk kam patur kur një rast të tillë të kësaj natyre. Zoti Hoxha, a mendoni se ky incident që ka ndodhur me ju ka lidhje me garën që po zhvillohet brenda Partisë Demokratike? Po, nuk di çfarë të them, po të gjitha gjasa të qojnë aty, gjithsesi unë nuk mund bëjë tash i profetin dhe nuk mund bëjë horoskopin për të gjohë, por ngjarje dhe rrezoja ngjarje dhe shumë ngjarje më pashme të qojnë dhe i këtu, me ndërëon, gjithsesi për ngellet për të parë. E keni denuncuar shtetasin Demir Çupi në polici në lidhje me këta akt që ka ndërmarrë nga jush? Kam bërë kalzim në komisariat dhe matit, kanë nërë dhe 2 apo 3 dëshmitarë o këllarë që kanë qenë aty në dëngjarje dhe edhe kaqë. Po, do doja dhe njerë, Zoti Hoxha, të cilin parasysh këtë ngjarje, ka ardhur dhe ju ka goditur, besoj, pas një loj pare lajmërimi, apo jo? Pas një loj, nga mbrapa, por as pare lajmërimi, as gjithë me këtë person, unë nuk flasë asë fare, s'ka mas një loj komunikime dhe s'më lidhë asë gjithë prej lidhës, pare. Po, ndërkaq, nga Zoti Basha, keni pasur ndonjë komunikim në lidhje me këtë ngjarje? Jo, nuk më ka telefonuar. Nuk ju ka telefonuar? Vetëm Zoti Selami, po. Po ju vetë morët pjesë në takimin që Lulzim Basha organizoi? Jo, nuk mora, pastaj në asnjërin takim pjesë, për arsye se ngjarja ndodhi thash 10 minuta para se të fillonte takimi, dhe unë pastaj ika në u mora me organet përkatëse për ta denoncuar ngjarjen. Po. Ndërkaq që edhe një pyetje të fundit të Zoti Hoxha, pasi ju goditët nga Demir Çupi, keni marrë dëmtime serioze dhe ka qenë nevojshme një ndihmë mjekësore ndaj jush? Jo, s'ka qenë nevojshme një ndihmë mjekësore, ka ardhur një ekspert mjekologjor, i ka bërë procedurat dhe asgjë. Më shumë. Zoti Hoxha, unë të falenderoj në këtë prononcim që na dhat për Raport TV. Faleminderit, ju përshëndes. Ishim pra të nderuar teleshikues me deputetin e Partisë Demokratike Bedri Hoxha në këtë lidhje drejt për drejt telefonike në këto momente, i cili foli më gjatë pra rreth këtij incidenti të shënuar mes tij dhe shtetasit të Demir Çupi, i cili e ka goditur nga prapa sipas tij pa asnjë paralajmërim, por që nga ana tjetër deputeti Hoxha ka bërë dhe kallëzimin në polici duke ju nënshtruar dhe ekspertizës mjeko-ligjore për të denoncuar këtë incident që ka pasur të bëjë pra ndaj tij, ka qenë shtetasi Demir Çupi, i cili rreth 20 minuta përpara se Lulzim Basha të organizonte
edhe fushatën e tij për zgjedhjet në kryetar për në Partinë Demokratike, është goditur nga Demir Çupi nga pas koke, pa asnjë paralajmërim, por që gjithsesi situata është qetësuar. Zoti Hoxha ka për denoncimin policinë, ndërsa u shpreh më tej se nga ana tjetër nuk ka marrë qoftë edhe një telefonat nga ana e kandidatit demokrat për zgjedhjet për kryetar të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, e sa i përket këtij incidenti të rëndë.